Jo, më tregoni ku e keni parë. Po, një gjë, unë jetoj në rrugën për sektorinia, nga Shnavlashin, mund jetë një atë kilometra. Po? Në Shnavlashin. Rruga drejt e të rrugut makinat. Kanë arë në gjithë dhjetë una bërë, unë kam dishan. Edhe, po? Arritën ullën, se kam në vuë e stola për para dishanit për të ullën, ullën dhe nëna. I tha ki qëni kësa, i tha original me këtë gruana. I tha, këtë këtë e ta sa njëherë, e arë marë në vrapë, të më i tha sa uni, sa më jetë një mullëto. Po? Sa, ka jetë, sa më në tha se kam të gjagjin, sa gjagjin ka hikë matër për sektorinia, se sektori a plarë që po? Sektorinia. Po? Mirë, sa ka jetë, ta i dhash një mullëto, ishe edhe një qëni tjetër më gjatë se këj pak, e tjetëri, i tha pisa njëtë se po vanë bashkë këtë mullëto dhe ullën e kanë harë mullëtën pra disanit. Pra, ka qënë i shëshuruar me një person tjetër, me një tjetër djalë? Ishte me një qënë tjetër, më i gjatë se këtë. Po kjo fotografia shorë pasra, ishte tip originali kështirë, po, originali kështirë për flokët i këtë shku pak për para flokën. Para drejtë. Flokët, e kuptoj. Sa shadën i të ju, sa kina gjagjin, sa ka hikë gjagjin me motor për sektorin i jam. Me jeta, ja morën dhe gjagjit të pagujnë të i, s'ka problem, po. Sa friga i një, sa në sanë për tirane, shadën i të po. Dhe të në një tulla, që në thamë, një tulla, të dhe. E qartë, ju e keni parë para ditën e sotme? Ti qënë ka qënë ka ora 8 e mëgjesit. Nga ora 8 e mëgjesit. E kam pi uja, ti se kam uj, pi në uj e lamë për para u knash. I se kumë një regull, i trupi vogël, jo trupi gjatë, po i original më momin e vetë, më të momin e vetë, po original e fejton. Mënyrës si shte veshur, të lidhe për shtypje që flinte jashtë, nuk bënde një jetë së regullt? Për beshë ishte në e rova, kam fri kjo fanile, nuk e kam sigur kjo të rikoj që ka vesh. Po? Dhe të revoj foto një hea, thasha, po pësonë, të pësonë e tjeta, se të nabote një hea. Se nuk shkej menja për të mëmë, shkej menja si jenë... E qartë. Pra, personi që keni parë sot në orën 8 të mëngjezit, kanë gjashmëri me Lorenci që ne përkërkojmë... Në është original, është original i kujtunë. Në durës, thotë. Dhe kanë gjë... Nga Tirana, po samë pasinë nga Tirana, e mjullë shpikë pjo leguit, se kështë prikë në ta. Pra, ju dha vetëm detajnë si ishte nga Tirana. Ishte nga Tirana dhe sa kam gjagjit në shkëzet. Keni në një kunatë në shkëzet? Se ishte gjagjit në shkëzet? Ishte ma i mavë e tjetëri, se pak ma i mavë, ato s'ke këndek për bukë, ato s'ke këndek për një mollë të dishkjese. E qartë. Të falen... Ishte që të gjënë, si mami betë dhe pa frikë, se originali janë, edhe rrita frikë për që të gjënë, ti s'ka lek për bukë, dhe shkuta ku t'jape një të bukë. Të falenderoj nga zemra, për këtë informacion që nga përsole. Po kalun në esër këtë rrugë, po kalun në esër këtë rrugë, në dojbej fote. Unë në matër në bëj foto. Jo, vetëm që dojbë një foto. Po direkt do nga meni në telefon, dhe mi njerë të njoftoni policinë pasi a i është vetëm 7-10 vjeqë dhe është larguar nga shtëpia. Ka, ishte vedita, ishte në regla, ishte me të meta, ishte shumë i mirë. E kuptoj, s'kishte probleme, të shëndetit me ndorë. Shumë, kam me për para dishanit me të, sa lava dhe para oborit, këtë mina para dishanit, ka në shumë me mokta, këndi, a ishte të gjana i tjetë, originali është. Këshë një atë të vindim. Të falenderoj për këtë informacion që na përcolle. Informacion i parë që mbërriti dhe është parë në qytetin e Durrësi sot në orën 8 të mëngjezit. E di shumë mirë që më frëzojnë. E di shumë mirë, por nuk e di kush është. E qënë me një tjetër person? Nuk e di kush është që më frëzojnë. Këtë fëmijë më frëzojnë. Nuk e di. Unë njerës në Durrës nuk ka. Që të miki fëmija në Durrës. Nuk e dim nëse kemi të bëj me djalin tuaj me Lorenci për zonja, duke u nisur nga fotoja. Ri shumë i urtë, janë këshu ri shumë i urtë, nuk fletë, të tëre duen. Nuk e din që Lorenci ikë nga shpia, po shumë është, po të tëre duen. Tullë është bësh mua betë, të është kësë, s'ka nevoj me të meta mendora, po të ashtu janë. Nuk shprehet. Edhe unë që kam fëmijë, them, s'ka gjë fëmija shumë mirë. Vetëm nga ju që më largohet, nuk e di pëse më largohet. O flet me njëri në telefon dhe i pëshin numrat, edhe nuk shprejt. Asë njërë të ke mundur do të? Asë njërë. Ti gjeshin numër telefoni nga të komunikime që bënd të djali juaj? Asë njërë. Telefon si kam lënë, se i ka thënë buri mos i lërë telefon, se nga ju që mori rrugë, këshu që hikte njëherë, dyherë, mos i lërë, thështë e mos e nga telefoni e ka. Edhe si alam telefonin, mirë të telefonin tim.
e ka kap gjithë ato herë buri që ishte duke shkrojt në për Instagram e në për Facebook e se buri mësi kup, i pshim, direkt, tak, tak, i pshim, shumë shpet. Nga deklaratat që ai ka dhënë për para uniformave blu, të lë përshtypje që gjithë inatin e ka me babain e ti. Unë e themi ka dhënë gënjeshtra, nuk ka asnjë inat. Për ju s'ka thënë gjësinan? Më kanë përzonë se shmartur mami me një tjetër. Shmartuar mami me një tjetër? E kam njerë ku në shpi dhe nuk vete, thëtë. Këshu kështë e thënë, policit e dyshi. Dhe kështë e këshin kapur me 2-3 vete atjerë, të kërë e këshin kap të dyshi. Policia ku kështë arritur të gjende? Asë nuk në tregoj fare policia, se vajtën prapë në që në iku, thëta me këtë do mire e mine, thëtë. Kapel sil, thëta kapel sil, dyshi. Jo, policia ka për detyrë, ka një institucion, riedukim, për ta fëmi të cilët... O kapo nuk më silët policia fare, nuk më jep asë një informacion policia. Por në momenti që ishte kapur nga policia, ishte identifikuar... Ajo shoqatës mi tha të nesme në kuriku. Kjo shoqatë kush është? Nuk e di, një grua ja kam edhe numre telefonit dhe gjitha. E kupoj. Që kishte marrë policia në telefon. Por në momenti që policia ka identifikuar në Tiranë djalin tuaj, sepse ishte i humbur, ishte denoncuar nga ju si prindër, a i ka që në praninë e disa personave të tjerë? E kishin kapur në ora 4 të mëngjezit të premten, edhe... Po? Ma sollu në shpi, bashkë me të të shoqatave, kur erdi në shpi Lorenci që kështë e ikur të premten. Të shtunën miku prapë në orën 3 mëngjezit. Së më tha gjajtë të nesme, kur i shkrojta unë asaj të shoqatës që i sa... Pra, pa mbushu 24 ora i largohet sërishtë. Pa mbushu 24 ora i ku prapë, i thash asaj, që sa ma solin shpi, i thash, më do miki prapë nesër, i thash. Jo, tha, nuk do t'iki, më e do miki se unë e një fëmijë, shumë mirë, i thash. Dhe ndodhi. Qa i ma bën këto gjë për herë. Jo, tha, s'ta ka bërë as një. Kur i ku, e i kam shkrojtur të unë mesaj. E kam edhe mesajin që i kam shkrojtur, i kam thënë Lorenci miku prapë. Që shiku, tha, atë thash, i thash unë që do miki prapë. Po si, i ku, tha, i folë, t'jo, i thash, nuk kemi folë fare se nga kalon në gjumë. Nga kalon në gjumë, i thash. Unë roj të arim sa më shpet në gjumët e Lorencit. Rëgjali të japi pasaportën televizive të dashumi që jemi në kërkim të një 17 vjeçari, a i quhet Lorenci Hysenaj, ka humbur çdo kontakti me familjen drekën e 13 qershorit. Po mbushën 2 javë dhe nuk dihet asgjë për fatin e këtij 17 vjeçari. Është larguar nga shtëpia në zonën e Alidemit dhe nuk dihet. Jeni duke parë foton e Lorenci Hysenaj, nëse shikoni këtë të ri, këtë 17 vjeçari, jeni të lutur të lidheni më një herë me emisionin Pa Gjurmë. Kemi dy numra në dispozicion të dashurmish, një numër fiks dhe një numër celular, ndodhet poshtë ekranit tuaj, por mund na shkruani dhe në faqen tonë të Facebookut Pa Gjurmë Report TV. Ose nëse e shikoni, mund njoftoni më një herë policin, pasi Lorenci Hysenaj është i humbur dhe ka më shumë se 2 javë, 2 javë i bie. Jo më shumë se 2 javë, 2 javë që është larguar nga shtëpia dhe nuk dihet asgjë për fatin e tij. Informacioni i parë që mbërriti Mariana ishte në qytetin e Durrësit. Dhe më thotë në kufje gazetaria ime Gjilda Durishti që një tjetër informacion vjen po nga qyteti i Durrësit. Është duke folur prapë. Do na japi tjetër informacion, po Gjilda. Po, janë shumë të telefonatat që është vendosin vendodhjen e Lorencit në qytetin e Durrësit, gjithashtu ke edhe në një linjë telefonike edhe një qytetari tjetër nga Durrësi. Nga Durrësi, po. E përshëndesim sërish. Përshëndetje zotri. Zonjë. Përshëndetje, zonjë. Përshëndetje. Po, më tregoni, ku e keni parë Lorencin? Në Durrës është djali, djali është 100% është në Durrës, është me 3 qona të tjerë ishte. Kur e keni parë ju në qytetin e Durrësit? Di e kam parë mas ditë djali. Në qëfar zone të Durrësit? Të zone e plajit. Të zona e plajit. Ishin me një makinë. Ishin me një makinë? Po, ishin 3 quna më të rritu në një makinë e zezë, më të rritu në atë quni. Për rafërsisht, 3 djemët e tjerë që shoqëronin Lorencin, qëfar moshe kishin për rafërsisht? Më të rritu në Lorencin, ishin më të rritu. Për rafërsisht, qëfar moshe kishin? Ishin 20, 25, 30, për rafërsisht? Mbi 20, mbi 20, ishin të 25, atë të drejtës mbi. E qartë. Po. Rëgjeli të api dhe njërë foton, një lutem. Nuk ishën të 30, aty ishën 22, 25, 23. E qartë, shikojni me vëmëndje foton e Lorencit. Këtë djalë keni parë... 100% Lorenci. 100% Lorenci. E keni parë në zonën e plajit.
Po, i keshur, që unë i djalë i keshur. Ju kujtohet çfarë kishte veshur? Nuk e marr mend çfarë kishte veshur, po 100% Lorenci. Të falenderoj. Isha afër shumë, isha afër. Arritet të dëgjohet diçka nga komunikimi këtyre djemve të rinj? Nuk arrita të dëgjoj gjithë aty. Ishte një rrëmuj, u zum dy palë shoferash për gatmi dhe me njëri tjetër rrugë dhe dy dëshu për plasën, kupton? E qartë. Të falenderoj, të falenderoj nga zemra. 100% të i manës, e ka në durë. E urojmë që të arrim në gjurëm të ti dhe tjetë vërtet Lorenci që ne kërkojmë. Të falenderoj, zonjë. Lorenci. Të falenderoj për informacionin. Të shumë të telefonata që vinë nga qyteti Durrësit, dhe që nga të regojnë se Lorenci është parë në Durrës. Ata nuk e litë gjë me këtë qytet, por nuk është shumë larë nga Tirana. Shumë larë. Për ja këta që e frëzoj që e kanë marë. 25-23 sa janë që e kanë marë me vetë. Ne pa tjetër, si staf, do bëjmë një denoncim në policinë e qytetit të Durrësit për Lorencin, pasi aty është parë dhe shpresojmë ta gjejmë, por ndërkohë dhe ju si familjar do ta bëni një denoncim tashmë në qytetin e Durrësit. Aty ku po vinë informacionet. Ka njëri në Durrës. Së bashku me ne, do ju ndihmojmë ne që ta bëjmë të denoncim në qytetin e Durrësit. Dhe pse jo, nëpërmjet korrespondentëve tanë në këtë qytet të shpërndajmë edhe fotot e Lorencit me shpresën që të arrijmë në gjurmët e tij. Unë uroj që ai të jetë në qytetin e Durrësit dhe të rikthehet në shtëpi. Të kthehet në shtëpi, as nuk di bërtasin njëri, as siç nuk e ka bërtit njëri, ashtu nuk do t'i bërtasin prap. Vetëm mos më iki prap. Vetëm mos më iki prap. Kush janë ata që më frëzojnë atë fëmijë? Mu më frëzon njëri atë fëmijë, nuk e di. Isha vetëm mos më vraft. Mos më vraft njëri, se më kanë për të më vrarë atë fëmijë. Më të më vrasin, nuk e di. Nuk e di. Dyshoni më të keqen e mundshme? Dyshoj shumë gjërat këqija mund t'i bëjnë asaj fëmije.